Ku je më ne me vazi? Ku je më, ku je më ikonë e muzikës? Ku je më janë, më se më ka marrë malli me të pa, nalë më e të përqafi. Shaj ki punë, Hajde, mirë se erdhe, mirë, si je ti? Shaj ki punë. Mirë, mirë, Që faleminderit. për hecë emisioni, mërë? Po mirë, mirë, mirë po më duket. Për herë, urime, Faleminderit. urime, si bënjatore për më duket tuja, bravo. A, pa, urime, pa, urime, pa, urime. pa, faleminderit. E maj Naim, a shema që shë farë kohë, ka arë kohë, ka thonë arve maj Naim. Au. Ko, ka, për shama kena met në Gjakovar, kena met mas dore maj Naim. A di më farë dasma ki bo për para në Gjakovë, me Shkelzen Netishin, Zenel Dolin, Albert Zhubin. Figurat më të bloja më të muzikës, ma, a pisha maj Naim. Zoti, Pem, a i ardhe na i ma bazi atë zyra për ankesa, më falë. A një dhe me zbërtit, shko bo? Qysh Ka mos ke qeveri bërtit? kështu, veç për bërtit një. Po, unë që tash e kom kohën e pauzës, zotni, nuk kam vak me të Po në prit, madhe që ki kohën e më në pauzës ti. Se nëse pas pi kohën e më në pauzës, a? Jo, me në pauzës, po pauzës, zotni. A një shka se ki kohë, pse për bërtet? A jenë dyhet ankesave, pse për bërtet këtu? Po. Shko më kjo qeveri veç që bërtit ka thonë qytetarëve rëni. Shko kjo punë, shko vlla me zero certifikat linjës dojmë me ti zero sytë në shalterat ato punu aty. Shko mu këqyr të doktorën, vend se me të kontrollu doktorët don me të myt të bërtit. Shkon veç në bankë vlla të presin mirë deri të hapin kreditin, kur të hapin kreditin të hapin dhe i kanë jap mi myt veten me ta. A marr kështu. O, kjo bërtit. Po, juve, shqiptarëve, jo më ju bërtit, po një ditë veç kur të vina në për shtëpi aty rrehëm, se që të na keni pru. A pishe, a pishe ka të ndorët. E kanë lënë Gjakovën për mas, ma na morën në qafë, mër. A bën vlla në kush me më karzu? Pse vlla kanë marrë këtë pushtet ka të ndorët? A bën vlla në kush me më karzu në këtë shtet? Ku në Gjakova sot pik pyetje sa kryt? Gjakova, Deçani, Prizreni, Gjakova, që të në mes pi vjen. A pishe? Hajde, ziglitëm në kusht, keshë me shtosat ka të narëve. Hajde, ziglitëm. Shko më këmë i feksu, jo më zemër eme. Pushteti sot, ka të narët, ja kanë rru venin Gjakovës. Ku e kanë gjuta Jo, Gjakovën? Gjakova, s'u shku kom për para, tash Gjakovën e kanë qunë hamam tyrës. Po! A dha Ka ile të me të vetë diçka, ku e bre që ky hamami hyrës, ku i bjen se fort kum një për të? Hamam hyrës, a? Po. Në Kosovë më afër Gjakovës është Apinin. A, Po, me është- kon kufizohet, më fal? Hamam hyrës, a? Po. Me katunarët, me ju, me faqen e zezë, me krimin, me korrupsionin, me leshin e Marisë, me krejt zezat. Amër, amër. A dha ile me të vetë diçka, a Çka? po ka bre rrymë që atje te hamami hyrës? Jo më ka ble hyrë agregata skinia. Wow! Pas një pështu. A pishe? Mirë, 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 shumë. A pishe ma që është bajnë hajgare me gjë? A di ma kush e konë Gjakovar për para? A di ma se i ka pas 25.000 të punësume në Gjakov janë konë? Pe, Gilani! Ika nina! Po, më shumë, hec. Hare, si ta. Hare. A i kam shumë, a i më ka folë une? Aq, e pse po vërtet aq, nuk je nara këto. Po i valloj, çfarë lap pisho të punu këtë po më do këtë vetë janë shtatë E çka po don, çka po E, don? jënë tanu, ama një kësi, se kom lu krejt. Një nekci? Po. A pe don kuk djathtën të majtën? Në cilën dush, ama dyja të mijat janë. A baj me të dhonë unë se jam mjek me profesion unë. A pidon as në bajtën, as në djathtën. Aty ku s'dhe më shumë, a pidon. Po që më kjade që të t'jepe? Urno, gja, muj me, a kisha mujt me të kry punë ajzan, a me të nimun Jo ajzan? në kohë, nevoja me të kry punë të kryjone. Po, po të thamë shko thërma drejtori shpejt, se nas flosëm me femna. O, aq. Këtu krejt ki punë me mu, s'ka me drejtorin, krejt për këtë zyre përgjigjem unë. A po merr vesh ajo me gros, s'merr vesh, flas. Shko A ne, thërri drejtori. po shkoj për këqyri pra ku është drejtori. Po jaran, Qa? çka ka bën aty? Që po pres në? A i kam shëmu se më të Po pritnën? po ma një mërë, për 5 jam këtu. Has më del për mas, kam as po s'më Do shëmu. më me dalë për para dalë që të gjë. Po, Po pro. ani të rri. Ha? Ej, Filma. hajde dil, se juve s'ju zihet bes. Kujna si zihet bes? U ke kime në rëpa zanotin se ara. Bëllë zëtit me që më një. Kur nuk qitë mi push për para, pa e po fitimin për mas. Ja ma ja, e ka marrë pushtetin katonar tash ti si na marr. Një me shka dole ti këtu? U e dola se kum konkurru për drejtor, po më thanë, shko krye fakultetin e kryta, ma kish zoranin dikush. Qysh marr kreve fakultetin? Kur marr për? Për javë ditë s'kryet më fakulteti, a je n'veti ti? Për javë për ditë e kom kry. Qysh më për ditë kryet fakulteti, o ne ma bazi. A ka më në pensionim me më qesu më, se më tranoj ka thonari më. A, po Qysh më kryet për ditë, far fakulteti më ki kryet ti? Ja kom kry me, me gjëq management. Ka është më fakultet më, far, qysh ke edhe herë më? Management dhe financa. O, ku për mu më tranoj, më hik me se s'besoj më pa po. Po, po, mani me s'besoj, tamam. Pa, po, diplomën. Nuk të besoj kurrë për këtë dhe. Po, kam argument e unë, jam diplomën ku letë kam. Ku më diplomën? Ku, ku, shija paret, këtë. Gërë më, hej! Ku, ku? Gërë më paret të tjera. Jo, pëshë më 1000 euro. Gërë më paret. Has më kapë. Hej! Gërë paret me sosë sat. Merë më, merë, po të hapi. O, gjakavor. Merë më. Gërë më të tham. Merë dje. Has më katonore sa i goje, bona, kapë merë. Nëse prekuletën pis. Aaaa! Aaaa! A thash që zjetë besë? I ka tje? Merë, merë. Kama vjellë, hoj një keq, i ka tje? Merë, A një vetë e marrën? A të hapi unë? Hiq, shko që atje në vetë e marrë. I ka nej. Ik po thëm. Merë, merë. Ik që atje po thëm. Merë, merë, të hapi unë? Ik po thëm. Merë, merë, që të hapi unë? Ik që atje se vetë e marrë. Po merë ide? Vetë e marrë. Hiq. Që të hapi unë? Vetë e marrë. Hajde merë, te marrë, merë, merë. Zotni. Ik po thëm, mos të prek! Ik po thëm! Ik po thëm! Ka më kine lykë të të O jaran. Ha? Zotni, a don me ditë cila është përgjigja juaj? Shka për e kërzo, shka më puna se A ma bre pash zotin se në katin e parë po të një zoni ty veç ti e tu fol. Po, pro. Me axhën e kam. Hiqe kajtë se s'po bëjke. Zotni, kërkesa juaj nuk është aprovuar për arsye se nuk i keni plotësuar të gjitha kushtet. Po? Po. Çka tha drejtori? Drejtori ka thonë qëto që i thash une. Çka tha? Duhesh mi kry edhe dy vjet shtesë fakultetit, master. Çka po thotë për në Shiqo, Ha. shiqoni, Po? do të regjistroni studimet postdiplomike. Po? Aty pastaj do të bëni punime shkencore, dhjetra punime shkencore. Dhe ta, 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 e kënau si krejt! Sa të fëtë marrë vetë, A s'ka për Mahmut, a mund për burë me folë shqip? Më më ka të zu, çka e të thonë? Masterin. Po. Që të tregon ajo. Çka? Qyre, ti e ke kry tash fakultetin, Po. tri vjet. Po. Të vyn edhe dy vjet shtesë, Po. quhet master ajo. Po. Po. Masterin me kry. Me kry. Po. A punën e o mas dite që të? Jo, pse? Të shkoj e kry masterin edhe vita bi. Kema e ka të nërë. Kama që ma i fat më nej ma bazë. Që ma kuna kanë lënë një intelektualve më, në kështë ma ka të nërë. Shko po më me kërkesë të emen. Ku, ku për mua, alo jeti këtu, a? Po shko ka bohet më, shko ka bohet. Qyre, të kallzoj unë ty diçka. Ha, shko po. Ty, edhe Gjakovën bashkë me ty, Po. inshallah ju nimon Zoti. Që ka s'di me të thonë. Inshallah Kosovës i nimon Zoti, se pa marrë pushtetin Gjakovar, të s'kaja ati jarani, më hec më largo. Ej. Zonja e zotri, Në skenë do ta kemi frontmenin e grupit të famshëm e të madh rock, Ilirët Shemin. E Shemi. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Herën e fundit kur ishe mysafir në spektaklin tonë, ke paralajmëruar një bum të ri, një këngë të re. Cila është ajo? E, po, ne në ndërkohë kemi punuar një këngë, e, titullohet Çaj Mirvete. Kemi marrë një herë Minirën, do të thash të shkojmë prapë me M, Mirvete. Me, me kënd e realizu, e realizuat këngën e fundit Shem? Ne tash punojmë vetëm me Florent Boshnjakun. Ai dhe prej prej që kemi filluar të punojmë me te vërtet na ka rrit fama. Gjithmonë. Sa ai është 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 vërtet i. Po Florenti është krijuar me ju, Po, për ai- vite po, të po, tëra. Po, ai ka qenë anëtar ka edhe bërë joni, muzikë po. me ju. Edhe na njeh shumë mirë dhe prej që ai ka filluar thash të bëj këngë për neve, aranzhmane në studion e tij, ne vetëm kemi Me që po filluar. bëjmë promovimin e këngës tuaj të re, çfarë planesh tjera ka grupi Ilirët, Shemi vet? Po, ajo është për ju interesant, se pas shumë vite do të filloj me këndu nëpër Prishtinë. Me tërë repertoarin e grupit Ilirët, filloj në muajin e ardhshëm dhe duhet ta paralajmëroj edhe një koncert. se në muajin maj do të jem pas shumë shumë viteve edhe në Gjermani, se kam pas një problem me pasaport dhe s'kam mujt të shkoj deri tani. Në Essen do të jem me Eni Ryzen, Kysmet po thojmë se kanjëherë po prishen turnejet, por por besoj se do të shkoj. Unë jam i bindur se do të kaloni shumë mirë. Faleminderit. Sonte po promovojmë këngën Çaj Çaj mirë mirë vete. Andaj të gjithë sy e vesh presin këngën tënde. Thuja ti prap këngës, te ka beku zoti, thuja gjuhë të nënës.